Pas shëngjinit të Vlorës, edhe në Durrës deti është tërhequr këtë ditë me disa metra, një zbatice theksuar që kanë gjallur vëmendjen e kurështarve. Në rrjetet sociale gjen shpjegime dhe përqasje të ndryshme në lidhje me këtë fenomen. Kështu, në janar të vitit 2018, Bregdeti i Durrësit të ofronte të njëjtën pamje. Referuar shkencës, uljet dhe ngritjet periodike të nivelit të detit njihen me emërtimin batica dhe zbatica, të cilat ndodhen në mënyrë periodike çdo 6 orë. Lëvizja e hënës përreth tokës bëhet në një kohë prej 24 orësh e 49 minuta, dhe njëkohësisht distanca e hënës nga toka nuk është gjithmonë e njëjtë. Ndryshimi i kësaj largësie duket se ndikon edhe në mënyrën e krijimit të zbaticave. Edhe dielli ka tërheqje gravitacionale. Në momentin kur toka, hëna dhe dielli janë rreshtuar, fuqia e tyre gravitacionale rritet, duke shkaktuar ato që njihen si baticat dhe zbaticat pranverore, të cilat janë mjaft të dukshme, si në rastin e këtyre ditëve në Bregdetin e Durrësit dhe jo vetëm.